Temperaturat e lartë averore, hot, selam aleikum. Aleikum, selam. Është një problematik të cilën deshte ta ndaj me ju, ta sqarojmë. Vendën i Xhamatli për shembull, edhe thotë, unë nuk muj, do të smuna, a ka mundësi me shim klimën, ndërsa tjertë këtë vuajnë prej nxehtit. Si e komendon këtë? Në xhamin tonë, alhamdulillah, si probleme nuk kemi. E kemi gjithë një gjutë përbashkët. Klimatizimin zakonisht e mbajmë 21 gradë ditëve të rëndomta, vetëm ditën e xhumës në mëngjes klimatizimin e kthejmë në diku 18 gradë ose 19, shoku se numri i pjesëmarrësve në xhami është më i madh dhe mbetën dyrë dhe dritarët e hapuna dhe ka nevojë për një klimatizim pak më të fuqishëm. Dhe kemi bërë cikcak klimatizimi, kemi vënduar edhe ansi me thonën mbrojtëse që i ftohtit të mos vije në formë direkte. Një pjesë e xhamatit që kam problem me klimatizimin, falen të ajo pjesa aty, se në këtë rast nuk i rok as kjo ftoft, as ajo ftoft. Dhe ato që nuk munden edhe këtë me duru, falen pak ma mbrapa, që do të thotë as pak nuk kanë problem me të ftohtin apo me klimatizimin që ndoshtë edhe ju pengon në aspektin shëndetësor. Xhami është vend publik, ku kushtet që janë në xhami janë mesatare për shumicën dërmuese të vizitorëve që vinë në xhami. Asë nuk mundemi me bo nxehtë për ata që mërdhin në xhami sa duhet, e asë nuk mundemi me bo flat për ata që kanë shumë nxehtë. Por këto është në pyetje një mesatare që për shumicën e njerëzve, do thot, është e pranueshme dhe është normale. Gjithnjë mbetet një 10% i cili do të thot nuk është shumë fllad, e një 10% tjetër do të mbetet që do të thot shumë fllad është në xhami dhe më pengon klimatizimi dhe ajo është normale, sozat normales. Dhe këto raste duhet me gjithë një gjutë të përbashkët, a i cili donë pak ma fllad, duhet të vjetë të falet të kjo pjesa, sa kom ishtë të tre safët e para, i rokë ma shumë, dhe ka jo pjesë atë tre safët e mes me i rokë ma tejpër. Vinë ma herët, i zonë këto vende dhe falen në klimatizimit dhe s'ka problem. Ajë që ka problem me klimatizimit dhe nuk e donë, atëre ajë falet mes këtynve tre safëve, ose pak ma mbrapa, dhe as pak nuk e rokë dhe tëtë e frymja e klimës në këtë rast. Dhe me pas mirë kuptim, Në këtu mirë e pa një zgjedhë ju... Po, në prej fillimit është... Në për xhamiat vogla, vendi kush e mbyll klimën? Jo, dhe të na e Shqipëne edhe unë me dosh më ndër klimat, së mundëm një ndalë. Ajo është centralizume, dhe komanda e klimatizimit është vetëm në duart e këshilit të xhamis, asë ndorën teme nuk është. Une personalisht që kam studiu në botën arabe, jam i thtarja asë që klimatizimit dhëtë me qenë 18 gradë 19, po s'ko këtu këtë si kam qefon. Du të me shiku si është ma e dobishme për gjithë. Unë që kam jetu në botën arabe, mu 15 me malishu klimatizimin, ta ma me ka. Se na me vitemi mësu që me bashketu me klimatizim. Dhe aty ku të hish, dhe të e ke klimatizimin të aktivizu. Por këtu nuk ka asi pas qefit tem, asi pas qefit të tërkujt, por është gjithë një mesatare të shumicës të përshtatët. Ti për shemë që pak ke peshë të në ma shumë, kur hynë në gjami a ishte freskët, po, ma nuk është ftoftë. Nuk është ftoftë. Gjami a ishte freskët dhe qëndimi klimatizimit është me fresku gjamiën, e jo me ftoftë me shëndru në frigorifer, e asë me lonë gjamiën që në gjami kur ty njerëzit vje e raturëshi janë këpta. Edhe ajo nuk është në rejon. Une që kam problemet të nxehtin, ma shkurt se ka që nuk mundëm me orë në gjami. Pa i që ka problem me klimatizimin, a i mund të e vesh një sako, ose të e merë me vete, ose të e lënë në gjami. Në kemi edhe vende ku, nëse dikush ka nevoj që të lojën ndo një robë të veten, kemi në vende dhoma të veçantë në gjami, ku mundën të lonë gjërat e veta që nëse kanë pengesa për klimatizimin, mund të e vesh një setër apo një gjaket, diçka, që te kalu namazin pa kur një fa probleme, edhe pse në në gjami s'kemi asi probleme, se i kemi dhe dhomat, pa klimatizim andej, a që s'donë mu falë me klimatizim. Kemi do të tëtë një
vetë infrastruktura e xhamis na i mundson do komoditete që ndoshta xhami tjera nuk i kanë, shkaku i shumë rrethonave të ndryshme edhe kështu me radhë. Mashallah.